Jo, këtu pas meje është cilësuar nga Partia Demokratike dhe Opozita Shqiptare si qandra e lirisë. Ajo se çfarë ndodh këtu brenda për gjatë gjithë ditës është një protest paqësore nga ana e përfaqësuesve të Partisë Demokratike, por edhe qytetarëve të thjeshtë të cilët vinë për gjatë gjithë ditës dhe qëndrojnë këtu. Ajo ka më tepër aktivitete në orët e paradites, në mesditë ka një rënje të fluksit të qytetarëve, pas ka në mbrëmje, si shemi edhe në momentet që po flasim. Prandaj, emisioni sot Shtat Tok këtë javë vendosi që ta vinte dhe ta shikonte nga afër situatën se çfarë ndodh brenda çadrës që opozita shqiptare ka ngritur për të protestuar dhe për të kërkuar disa kushte, të cilat sipas saj do të ishin zgjedhje të lira të ndershme për Shqipërinë dhe krijimin e një qeverie teknike. E në fakt kjo është ajo se çfarë bizotron në të gjitha bisedat që zhvillohen brenda kësaj çadre. Ne kemi mundur të intervistojmë shumë figura të Partisë Demokratike të larta apo edhe më thjeshta, të cilët në fakt me vjet përgjithshme kanë shprehur këtë: zgjedhjet lira të ndershme dhe krijimin e një qeverie teknike. Pasi sipas tyre shqiptarët nuk e kanë të sigurt nëse vullneti i tyre do të shkojë në vendin e duhur apo jo. Shumë prej tyre janë shprehur se nuk po bëhet kjo protest që të vi Partia Demokratike në pushtet, por një protest e cila do të garantojë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ata kanë këto 8 ditë që protestojnë në këtë çadër të cilën e ka cilësuar si çadrën e lirisë. Ende nuk ka një tërheqje nga ana e qeverisë shqiptare apo një dialog për rastet e qeverisë teknike. Nuk e di se çfarë do të ndodhet, por unë ju ftoj të ndiqni dhe intervista që ne kemi shkëputur për gjatë ditës së sotme. Si kanë qenë këto ditë protesta? Së pari, protesta është eventi më i legjitimuar i opozitës përballë një qeverie të papërgjeshme që po fut vendin në kaos nga dita në ditë. Një vend i cili ka varfrinë më të madhe në rajon sot, një vend i cili ka papunësinë më të madhe në rajon, taksat më të larta në rajon, një vend i zhytur në drogë dhe në kriminalitet. Shpresën e vetme ka kjo opozita dhe me sa duket ke protesta e fort dhe vendosur dhe me kozgjatje e opozitës deri në arritjen e qëllimit, në mënyrë që këtij vendi t'i japim zgjedhje lira dhe të ndershme dhe mbi bazë të zgjedhjeve lira dhe të ndershme të ndërtojmë një republik të vërtet, një republik për njerëzit, një vend që i hedh dorën në qafë qytetarit, atij që ka halle, dhe ecin së bashku drejt përparimit. Mbështetja ka qenë maksimale. Dita e parë e protestës, kur gjithë populli u dynë në shesh, ishin mbi 100.000 vetë që protestuan pikërisht në këtë bulevard. Mbështetja ka qenë maksimale dhe gjatë tyre 8 ditëve unë kam parë njerëz në çdo orë të ditës dhe të natës të vendosur me kurajo për të arritur qëllimit. Në fakt, kryeministri Rama ka thënë që opozita po tenton të bllokoj vetingun nëpërmjet kësaj proteste duke bojkotuar Komisionin e Ligjeve apo dhe Parlamentin dje. Sa qëndron kjo që thot zoti Rama? Një veting që do ta bëj Armando Prenga apo Roshi apo Doshi apo si kanë, se janë dhe nga martete me nënde emra, sigurisht që është diçka e pabesueshme. Është një pretekst për të gjetur një justifikim nga gjendja ku kanë zhytur vendin. Për ne është e rëndësishme të ndërtojmë vërtet një shtet që funksionon dhe një shtet për qytetarët. Sigurisht që drejtësia ka problemet e saj në këtë vend, jemi të gjithë dakord që na duhet të bëjmë një drejtësi të pavarur, një drejtësi të pakorruptuar, por një gjë të tillë nuk mund ta bëj Rama dhe kriminalët që ai ka në parlament. Është nonsens të kërkosh nga kriminali të bëj drejtësinë. Për më tepër, maskarata ka rritur deri aty sa që bandat e krimit që lirohen nga burgu bëjnë dhe letra dhe thirrje për të bërë vettingun. Domthonë kjo është kulmi i diçkaje që vërtet nuk shkon dhe që duhet ta heqim qafën sa më parë. Fakt pavarësisht se keni 8 ditë protest, duket se qeveria nuk është se është lëkundur shumë në drejtimin që të ulet për të negocuar dhe për qeverinë teknike. Si do të procedohet në vazhdim? Kështu do vazhdoi protesta e Partisë Demokratike e opozitës në shesh? Që kur e nisëm kemi qenë të bindur që do të kalonte nëpërmjet sakrificave. Nuk është diçka që mbaron për një javë. Sigurisht që do të kërkoj sakrifica, por jemi të vendosur që sakrificat i bëjmë deri në fund. Nuk do të shkoj në këtë rutinë siç është deri tani, do të ketë veprimtari të tjera të opozitës. Dhe sigurisht do të ketë dhe mitingje të mëdha si ai 10 ditëve më parë. Kemi radikalizim protestës. Do të ketë patjetër sot kryetari Basha.
sot kryetari Basha në fjalën e tij në çadrën e Lirisë doli me shprehen se do një luftë do të ketë dhe kjo do të jetë një luftë e vendosur e opozitës për të arritur qëllimin sepse kemi një motiv të madh, kemi një motiv i cili e justifikon luftën përballë kësaj bande në pushtet. Faleminderit juve. Atëherë dita e 8 e protestës Partisë Demokratike këtu në Shesh. Çfarë ka ndodhur në këto 8 ditë këtu? Ajo që ka ndodhur në këto 8 ditë është pikërisht kjo shtëpi e Lirisë dhe ky shesh. Për ditë ky shesh mbushet me qytetarët shqiptar, sepse tashmë kauza ka kaluar përtej politikës, ka dalë përtej Partisë Demokratike dhe koalicionit të djathtë, është një protestë qytetare pikërisht për zgjidhje të pacënueshme, për zgjidhje lira dhe të ndershme për një qeveri teknike. Si ka qenë pjesëmarrja? Ka pasur vërtet mbështetje qytetare apo është thjesht një organizim partiak? Mbështetja qytetare filloi që në 18 shkurt, ishte një protestë jo vetëm që ka përzeu parashikimet për sa i përket numrave, por ishte edhe një protestë shumë paqësore, shumë madhështore, pa pasur as më të voglin incident, gjë që kjo i dallon pikërisht këtë protestë nga protestat që ka organizuar krau i majt gjatë kohës kur ka qenë në opozitë. Dhe ndërkohë mbështetja qytetare është e vazhdueshme. Mbështetje jo vetëm nga qytetarët e Tiranës, por nga gjithë Shqipëria për të kulmuar me studentët e Universitetit të Tiranës dhe me studentët e universiteteve të rrethëve që ishin dje këtu në shesh për problematikat e tyre si qytetarë më dhe jashtë politikës. Çfarë protestohet? Këtu protestohet për një kaos të vetëm, për një qeveri teknike. Jemi para zgjedhjeve dhe janë dhënë provat që kjo qeveri nuk mund të zhvilloj zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Për aq kohë sa e ka pasur, është lidhur me krimin, krimi është bërë, është lidhur me politikën, politika është bërë pengi krimit, kanabis i gjithashtu, nuk mund të ketë zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Pra, nuk ka asnjë lloj kthimi në asnjë mënyrë, nuk ka asnjë lloj marrëveshje politike përveç kësaj që të jetë garantimi zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme. Ku është protestuar, janë bërë thirrje të shumta. Vrëm Basha ka dhënë edhe si tjetër në formë ultimatumit. Realisht a duket sikur qeveria e Zotit Rama do të tërhiqet për të krijuar qeveri teknike sepse ai e ka ndorë? Kemi parasysh që është qeveri e shqiptarëve. Nëse kjo qeveri e shqiptarëve nuk dëgjon shqiptarët dhe nuk lexon dhe kupton mesazhin e shqiptarëve, vetëm qeveria do jetë. Kështu që e vetmja alternativë për kryeministrin është të dorriqet sa më shpejt dhe të jap rrugë zgjidhjes për një qeveri teknike. Si mendon Partia Demokratike që Rama do të rriqet me protesta të tilla, paqësore, duke ndetur këtu në shesh? Ai mund të thotë rrini edhe shumë kohë tjera këtu. Nuk është proteste e Partisë Demokratike apo e koalicionit të djathtë. Në momentin që kjo protestë është kthyer në protestë qytetare, për sa i përket përmasave, për sa i përket kauzës, ai duhet patjetër të reflektojë. Ndryshe, duhet ikë sa më shpejt të jetë mundur nga ajo karike, sepse nuk është as i majt. Është vetëm një person që është marrë gjithnjë me koncesione dhe ka bërë Shqipërinë monopol të parave të veta dhe të klientelës tij. Asgjë më tepër. Mendoni se nëpërmjet kësaj proteste do të arrini vërtet të krijoni qeveri teknike, më pas do të ulen palët për të negociuar për krijimin e qeverisë teknike? Po, sigurisht. Jemi shumë të bindur përderisa janë qytetarët ata që protestojnë dhe vazhdojnë. Për aq kohë sa është qendresa qytetare, ne jemi me ata dhe thjesht vetëm e udhëheqim këtë protestë, por jemi bashkë me qytetarët. A ka, le të themi, ndonjë plan të dytë në rast se qeveria nuk tërhiqet për ta radikalizuar disi protestën? Plani është i tillë që do të ketë garantim të zgjedhjeve të lira. Çdo gjë do jetë hap pas hapi pikërisht për garantim të zgjedhjeve të lira ndeshme. Mos harojmë që kemi dhe sinjalet e alarmit të ndërkombëtarëve dhe kjo është këmbanda alarmit që bien pikërisht për këtë qeveri. Përderisa ndërkombëtarët bëjnë prezant që këtu nuk ka ka rrezik për zgjedhje të lira dhe të ndeshme, atëherë çfarë mund të presin dhe qeveritarët, që vetëm qeveritar të tillë s'mund të jenë. Për aq kohë sa ke një ministër të brendshëm, i cili është i lidhur kryekput me krimin, ke një kryeministër që vetëm e ka veshur krimin dhe e mbështet orë minut, çfarë mund të presësh? Qytetarët tashmë kanë kuptuar që nuk mund të ketë zgjedhje të lira, pra ata kanë dalë për veten e tyre, për mbrojtjen e të drejtave të tyre dhe jo për Partinë Demokratike dhe kariket e saj, absolutisht ja. Grupi deputetë e qarkut Korçës, këtu ka pasur dhe shumë protestues nga qarku i Korçës. Për çfarë protestojnë këta banorë të këtij qarku? Këta banorë kanë të njëjtën kauzë me të gjithë të tjerët dhe do theksoj dhe faktin që këtu ka patur dhe socialist nga Korça.
brënda kësaj qadre dhe në shesh të saj në mbështetje të protestuesve. Pra kjo ka dal jashtë politikës. Është prandaj them dhe e theksoj gjithjesht një protestë qytetare që ata shikojnë se është një vend që nuk ka siguri, është një vend që është mbytur nga krimi, është një vend që është mbytur nga droga. Pra po protestojnë për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Ndryshe do mbeten të destinuar pastaj të dështojnë për çdo gjë. Kjo është një protestë e veçantë që ndodh pothuaj për herë të parë, është një kauzë e madhe për zgjedhjet e lira të ndeshme. Pra, është protesta më e rëndësishme që ndodh sot në Shqipëri. Pas zgjedhjeve të lira të ndeshme, nuk ka një qeveri të përgjeshme, pa një qeveri të përgjeshme, nuk ka një ekonomi të fortë, pa një ekonomi të fortë nuk ka vende pune. Pra sot çdo kush ka arsye për të ardhur për protestuar në këtë shesh të lirisë, në këtë çadër më përpara zyrës së kryeministit, pa pra njeriu më të fortë që e mban veten sot në Shqipëri dhe sot një numër i madh njerëzish i vin për të thënë atij që ne jemi të lirë dhe protestojmë për zgjedhje të lira të ndeshme për një qeveri teknike, pra për një garanci shumë më të madhe, sepse sot e dimë që Shqipëria nuk ka garanci për të pasur zgjedhje të lira të ndeshme. Krimi është bërë njëshme pushtetin, pashtu dhe pushteti është veshur me krim, edhe në këto kushte qytetarët jo vetëm që janë të friksuar, por nuk kanë garanci që vota tyre do shkojë atje ku duhet. Dhe natyrisht opozita të kaos po e mbron fort, ka ngritur këtë hapësirë lirie këtu në mes të Tiranës dhe çdo ditë qytetarë nga gjithë Shqipëria kanë ardhur për të manifestuar liri. Sot kanë ardhur me qindra qytetarë nga Pogradeci dhe unë gjerasin për t'i falenderuar që janë bërë pjesë e solidaritetit të protestës së opozitës. Dhe unë besoj që kjo protestë ka sensibilizuar jashtëzakonisht shumë opinionin publik. Ju e vërinë re që intelektual, profesor, artist kanë folur për këtë protestë, e mbështesin fort atë. Ne mi presin gjithnjë më shumë qytetarë sa më të thjeshtë të vinë të flasin, të tregojnë hallin e tyre, të shprehin mbështetje për opozitën. Dhe natyrisht që jemi në rrugë të mbarë dhe unë besoj që shumë shpejt shqiptarët do të kenë një qeveri teknike në mënyrë që të shkojmë në zgjedhje. Pse pretendoni që nëpërmjet këtij formati protestash do të arrini të bëni qeverinë teknike? A nuk është pak a shumë e njëjta kështu ka bërë Rama dikur nuk arriti dot? Nuk është as pak e njëjta. Qëse mbani mend, opozita ka kërkuar disa garanci për të hyrë në zgjedhje. E para kanë qenë një votim elektronik, ka qenë disa garanci të tjera për mënyrën e financimit të fushatës, për çështjen për barazinë në media, dhe këto nuk u realizuan dhe në mënyrë të qëllimshme Partia Socialiste dhe Maxhoranca ka bllokuar në komisionin e veçantë të reformës zgjedhore. Dhe jemi sot sepse ishte rruga e vetme për të dalë në shesh për kërkuar ato drejta. Ju e keni parë vetë që si kryeministri pranoi që duhet të kemi votim elektronik. Pra, edhe ai vetë është shumë konfuz. Kjo do të thotë që kauza e opozitës është shumë e drejtë. Dhe jemi të bindur që qeveria teknike në këto kushte është mundësia e vetme. Ka ndodhur në shumë vende, në Maqedoni ndodhi po kështu me qeveri teknike dhe zgjedhjet atje doli që fitoi opozita. Ne nuk jemi këtu për pushtet, ne do ta kemi shumë të qartë. Ne jemi për një garanci të madhe për zgjedhjet e lira të ndeshme, në mënyrë që njerëzit minimumi ta dinë që nuk ka një pushtet që i frikson dhe shkojnë votën të lirë, shumë e thjeshtë. Në fakt Rama nuk duket se do të tërhiqet për të krijuar edhe qeverinë teknike. Si pretendon opozita ta arrijë atë? Unë sapo thash që Rama utroq për votimin elektronik. Apo nuk e pranoi, utroq. Tinë të bindur që do të rriqet edhe për qeverinë teknike. Pastaj pa opozitën nuk ka zgjedhje, dhe ai e di këtë që opozita ka për të qartë që pa qeverinë teknike nuk ka zgjedhje. Atëherë si do shkojë Rama në zgjedhje pa opozitën? I bie që të bëjë zgjedhje me veten e vet. Kështu që ai është shumë koshient për këtë pjesë. Jemi shumë afër zgjedhjeve, Rama është tepër koshient. Mandatin 4 vjet e përfundoi, pra nuk e di çfarë meraku mund të ketë me Rama. Pra çka kishte për të qeverisur qeverisi, tashmë të ngrejmë një qeveri të vullnetit të mirë, të kemi përfaqësues nga gjitha forcat politike në qeveri në mënyrë që zgjedhjet të jenë të lira të ndeshme, në mënyrë që askush mos bëj presion, në mënyrë që askush mos ketë pushtet që të ushtrojë presion mbi zgjedhjet. Kjo është. Mund të themi që dhe a mund kemi në ditët në vazhdim një përshkallëzim më të madh protestës, mund të flasim këtu për një ndryshim të formatit, deri sot jemi paqësorë. Pas edhe diçka më tepër, sepse çdo gjë ka ikur. Jeni të bindur që opozita është për protestë paqësore. Po sigurisht që opozita do të përshkallëzojë protestat e saj. Do shkojmë deri në mosbindje civile në rast se kryeministri nuk kthen mendje. Edhe kryeministri është koshient për këtë. Ai po kërkon marrëveshje në tavolinë, që është e turpshme apo jo. Bën vetëm kthesa dhe në mënyrë të turpshme. Duhet pranojë qeveri teknike. Mandatin e mbylli, çfarë kishte për të realizuar, i ka realizuar. Nuk ka pse të ketë ndonjë merat. Një qeveri teknike me ministra në mënyrë të barabartë, një kryeminist konsensual dhe gjithçka është e realizueshme, nuk ka pse të mos ketë asnjë merat këtu. Në kohë kur partia më e madhe në opozitë, që është Partia Demokratike, thotë se zgjedhjet janë të rrezikuara, njëkohësisht ato janë të rrezikuara edhe për LSI-n në këtë rast. Përse LSI-n nuk e shohim pak të rreshtohet krajush për të kërkuar zgjedhjet e ndershme? Ju e keni vënë re që edhe vetë, kjo është një qeveri e vetë akuzuar, apo jo? Ministrat brenda saj kanë akuzuar Ministrinë e Brendshme dhe shumë segmente të tjera të qeverisë, të cilët
po tentojnë të bëjnë forma nga më ndryshme për të blerë votën për bërshantash, ma vetë LSI-a. LSI-a po pret, nuk e di çfarë po pret në sensin që për të marrë ajo një vendim të caktuar. Ndoshta e shef akoma si herët, është komplet mënyra se shikon ajo, e drejta e saj. Të gjithë qytetarët janë me demokratët sot këtu. Natyrisht edhe vetë LSI-a është pjesë e problemit, do ta theksojnë. LSI-a ka përgjegjësinë e saj për të keq qeverisë në këto 4 vite. Sigurisht sot jemi në një moment tepër të veçantë, sepse po luftojmë për standarde për zgjedhjet e lira të ndeshme. E intereson dhe Partia Socialiste që të ketë garanci. Dhe sigurisht u pjesësh edhe LSI-a dhe partitë të tjera që janë në parlament. Ndaj u mendoj që do vinë një moment që pa opozitën nuk do ketë asnjë lloj lëvizje, dhe ndaj që kësaj radhe si asnjëherë më parë qeveria teknike është tepër e mundshme. Ndoshta edhe për interes të PS-s, edhe për interes të LSI-s. Apo bën opozita këtë për mishmangun vetingun pasi si shtonte kryeministri. Dëgjoni. Kryetari Basha bëri një ofertë politike, po them. Tha që mund të bëjmë një qeveri teknike dhe bashkë pasaj merremi edhe me ligjin e vetingut. Mos harrojmë që garancia për ligje konsensuale, për 7 ligje konsensuale u prish nga majoranca. Dakor? Pra u bën ndryshimet kushtetuese në mënyrë të mirë kuptim, në konsensus, dhe në pas 7 ligjet i miratuan siç deshën vet. Kjo është përjashtim opozitës. Atëherë çfarë vetingu do të bësh ti në momentin që ti ke përjashtuar opozitën? Po le të marrim një detaj. Nëse anëtarët e vetingut do 28 veta, këta kanë kualifikuar vetëm 30. Pra e bie që po emërojnë anëtarët. Pra ata që do bëjnë, që do zgjidhin gjyqtarët dhe prokurorët nesër, janë njerëz të emëruar, njerëz që janë pranë afër kryeministrit. Pra ne nuk duam një drejtësi e cila të jetë në nënmashën e kryeministrit, s'ka kuptim. Ne kemi bërë ligje në mënyrë që të kemi një drejtësi të pavarur dhe duhet garanci më e madhe. Në këto kushte si e kanë bërë këta, nuk është veting dhe nuk ka drejtësi, në absolutë. Faleminderit. Erdion, sekretari i PPD-s, për çfarë duhet protestojë sot të rinë? Në këtë ditë protesti që ka nisur opozita. Kjo protest prej ditës pare deri më sot është një model i shkëlqyer i lirisë dhe një model i shkëlqyer i demokracisë në aksion. Kjo protest po mbahet në këmbë nga fryma dhe energjia e të rinjve. Ju keni qenë sot gjatë gjithë ditës pjesë e itinerarit dhe i zhvillimeve në çadrën e lirisë dhe ajo e cila ju e keni parë edhe vetë është evidente, është se fryma e këtij reagimi model qytetar janë të rinj. Janë të rinj nga e gjithë Shqipëria, të cilët protestojnë për një politikë shtetërore të cilët ata i ka lënë arrest. Kemi një ligj të dështuar të arsimit të lartë i cili ka lënë në arrest dhe në një ankth total të gjithë maturantët. Gjithashtu është po ky ligj i cili ka çnuar rënd autonominë universitare, ka çnuar rënd cilësinë universitete dhe po ashtu ka arritur në mënyrë drastike tarifat universitare. Sot të rinj protestojnë për premtimet e pambajtura të kësaj qeverie dhe sidomos për një kaos social për sa i përket punësimit të rinjve. Sot norma zyrtare e papunësisë ndër të rinj është një shifër flagrante më e larta sigurisht në Europë dhe sigurisht edhe në rajon. Mbi 35% është shifra e papunësisë ndër të rinj, në një vend vital si Shqipëria ku moshën mesatare aktualisht e ka 8/3. Dhe në qofë se një grup mosh ka arsye për të protestuar, sigurisht që këta janë të rinj dhe po protestojnë dhe po mbajnë në këmbë një shembull të shkëlqyer demokracie dhe një shembull të shkëlqyer të reagimit qytetar. Unë dua ta theksoj se kjo protest e gjithë energjia dhe e gjithë rrjedha që ajo ka marrë nga prej fillimi dhe deri më sot është një vlerë e shtuar që dhe qytetarët shqiptar dhe të rinjë shqiptar po japin kaozës të madhe të lirisë për më tepër liri. Sikurse tashmë e dinë gjithë qytetarët e vendit, protesta është për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Me qeverinë e Edi Ramës tashmë është vërtetuar katër ciprish që s'ka zgjedhjet lira e të ndershme. Në gjithë historinë katër vjeçare, që në rastin e Korçës zgjedhjet vendore, zgjedhjet në Dibër apo në Ersek, tregoi që në vend të apo tregoi më saktë vota e lirë e qytetarëve zvendësohet me lekun që rrjedh nga kanabisi, me presionin e grupeve kriminale, presionin ndaj administratës dhe një sër fenomene të tjera negative. Prandaj ne kemi hyrë një rrugë pa kthim dhe kemi bërë një kusht pa negocueshëm që zgjedhjet e përgjithshme zhvillohen me një qeveri teknike e cila të garantojë lirinë e votës dhe ndershmërinë për gjitha forcat politike në mënyrë që qytetarët të zgjedhin vetë se cila forcë politike do i drejtojë. Këtu nuk bëhet fjalë që të vijë
Partia Demokratike në pushtet, por që kemi një proces elektoral të ndershëm. Zotis Pallë, duket se pavarësisht se opozita ka kaq ditë që proteston në shesh së bashku me qytetarët, qeveria nuk është se ka ndërmend të lëvizë për të bërë çështje teknike. Po, sigurisht, sigurisht. Po tjetë për Edi Ramën, kur nuk ka për të krijuar qeveria teknike, edhe po tjetë për të aja zgjedhje nuk zhvillon, por do të dëshëronte që të sundonte, sikur se bën partinë e tij. Ky do të jetë një proces i gjatë, i vështirë, nuk është se presim që brenda javës të detyrohej Edi Rama, ai duhet të ketë parasysh që ne jemi të vendosur, nuk do të zhvillohen zgjedhje me të, nuk do të ketë zgjedhje pa qeveri teknike. Edhe nëse tenton që zhvilloj zgjedhje pa opozitën, ne nuk do ta lejojmë, do ta pengojmë. Kjo është arma me cilën ne do të imponojmë. Do shkoni në zgjedhje por do bllokoni këtë qendër. Po sigurisht, nëse nuk do të arrit bindet që të krijojë qeveri teknike, ne nuk lejojmë zgjedhje fars. Ku të bëhet sikur votohet dhe të mbretërojë Edi Rama me klanin e vet. Profesor, për çfarë duhet të, duke qenë se jeni deputeti i qarkut Korçës, për çfarë duhet të protestojë qarku i Korçës? Dhe për gjithë ata që në fakt nuk kanë ardhur, pse duhet vinë këtu? Shikoj, sot ka një mori arsyesh, mira arsye për të protestuar. Mjafton të krahasosh premtimet e vitit 2013 me cilin erdhi në pushtet Edi Rama, ku janë 300.000 vendet e punës, ku është shëndetësia falas, ku janë uljet e taksave për 97% të shqiptarëve. Dhe një mori premtimesh të tjera nga cilat asnjë nuk është e mbajtur. Sot njerëzit largohen masivisht nga Shqipëria, nuk gjen të ri i cili mos ketë dëshirë të iki jashtë shtetit, pse zgjen vend pune. Nuk ka punë, janë rritur çmimet, është vështirësuar jetesa, arsimet e shëndetësia kanë bërë hapa prapa, gjitha këto janë të mjaftueshme për të protestuar. Por veç kësaj, i shtohet edhe ajo që qeveria nuk organizon një proces zgjedhor të lirë të ndershëm. Dhe nëse zgjedhjet nuk janë të lira të ndeshme, nuk mund të pretendosh që institucionet mbi të cilat rrjedhin nga zgjedhjet do të jenë institucione funksionale. Nuk ka asnjë reformë e cila të jetë reformë e vërtetë, sakoj që del apo rrjedh nga një palë zgjedhje të manipuluara dhe të vjedhura. Kemi një reformë e cila është miratuar me konsensus, të paktën reforma në drejtësi, për cilën të paktën Rama po thotë që opozita po e bllokon tashmë dhe për mos nisin e vetë. Nuk e bllokon opozita, e ka bllokuar Rama që në fillimet e saj kur ka dashur të përjashtojë opozitën. Dhe reforma nga varianti fillestar që propozoi Rama deri në atë që u votuan korrikt 2016 ndryshimet kushtetuese, kontributi i opozitës ishte i jashtëzakonshëm dhe tërësisht në përputhje me rekomandimet e Venecias. Madje u ra dakord që ndryshimet kushtetuese dhe 7 ligjet e vettingut do të votoheshin në mënyrë konsensuale. Por pasi u votuan ndryshimet kushtetuese, Edi Rama ju shpan konsensusit. E shkeli marrëveshjen duke miratuar ligjet me shumicën e tij. Pra nuk është Partia Demokratike që pengon vettingun, por vettingun po e deformon Edi Rama pasi synon që të kapi sistemin e drejtësisë. Madje është premtuar që edhe reforma zgjedhore do të shkonte paralisht me reformën drejtësi. Por u la pas dore, që në maj të vitit shkuar ne propozuam paketën e ndryshimeve për të pasur një reformë zgjedhore të pranueshme nga të gjithë dhe që ishte bazë për zgjedhjet e lira të ndeshme. U zvarrit puna dhe arritëm në pikën që sot thonë nuk ka kohë për votimin elektronik. Por pse nuk kishte kohë që nga maji i vitit shkuar deri në qershor që mbajnë zgjedhjet e që janë plot 13 muaj? Në fakt nuk ka vullnet politik nga Edi Rama për të zhvilluar proces zgjedhor të lirë të ndeshëm. Pasi ka bërë gjitha llogaritë dhe i ka marrë gjitha masat që zgjedhjet ti manipuloj, ti vjedh dhe ti blej. Kur ministri i qeverisë thotë që në Durrës janë marrë gjitha masat që zgjedhjet manipulohen, atëherë duhet të presësh. Ose kur aleati i Ramës Pascal Milo deklaron që zgjedhjet e përgjithshme të ardhshme do të manipulohen, atëherë duhet të bëj opozita. Të ri dhe të bëj se hir edhe të jetë garnitur e qeverisjes Ramës. Sigurisht kjo s'ka për të ndodhur. Ne kemi qenë vitin 2013 që jemi me protesta. Më kujtohet këtu në bulevard ku kemi protestuar kundër armëve kimike, pra që në momentin e parë që Rama erdhi dhe donte të cilë të armët kimike, kemi gdhirë këtu.
për taksën e rrugës kombit 10 euro, për çështje që kanë bënë me hidrocentralet në lumin Radika, në Poçem, në Kutprat Malakastrës, në Valbon, bilumin Vjos, për çështje tjera, për lirinë e fjalës, për median e lirë, protestat ndryshme. Dhe unë e kam parë këtë protest si akumulimin ose përbashkimin e gjithë këtyre protestave që ne kemi bërë ndër vite, për 4 vite. Dhe po të shikoni, marshimin e shoqërisë civile me 18 shkurt, pra në ditën që Partia Demokratike thriti protestën, unë së bashku me aktivistë shoqërisë civile kishim bajt rreth 111 pankarta për çështjet e ndryshme që janë ngritur këtu. Unë vi këtu jo si njëri PD-s, unë vi këtu si aktivist i shoqërisë civile, për të përbashkuar gjithë kauzat që kanë ndodhur që nga viti 2013 e kthej në Shqipëri. Natyrisht që edhe ne kemi qëndruar këtu, e kemi gdhir gjithë natën, sepse nëse nuk ka zgjedhje të lira dhe të ndershme, demokracia është në rrezik. Nëse nuk ka zgjedhje të lira dhe të ndershme, të gjithë problematikat e tjera janë të lidhura pikërisht me këtë çështje ekzistenciale. Pra, nëse ne do të vendosim një standard, i cili nuk është vetëm standard i PD-s, po themi, se unë nuk vi këtu për PD-n, po ky është një standard i popullit shqiptar, i përket edhe Partisë Socialiste, edhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, po edhe partive të tjera, të hynë zgjedhjet, shikojnë se sa i vlen lëkura. Jo duke pasur ministrin e brendshëm ky, ministrin e drejtësisë ai, ministrin e turizmit ky, por me një qeveri teknike ku të gjithë janë të barabartë dhe të menaxhohet komplet situata e zgjedhjeve. Pastaj çështja e votimit elektronik, çështje tjera janë histori tjetër, por themeli i gjithë kësaj gjëje janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Ti je gazetar dhe ke parë edhe këto ditë edhe reagimin e kryeministrit apo dhe liratat e ndryshme. Mendon se do të arrihet pakën fillë standardi apo dhe ose çfarë kërkon opozita për qeveri teknike? Unë mendoj që opozita rrugë tjetër nuk ka, sepse do të shkojë si qapi te kasapi me 18 qershor. Pra, ky është një proces i paraqitur. Dihet që opozita do t'i humbë zgjedhjet, sepse me gjithë të hashash, me gjithë të paraqe, edhe vetë ambasadori ose OSB-s deklaroi që do hidhen për zgjedhje. Unë i kam parë vetë me sytë e mi, kam qenë gazetar në Dibër dhe i kam parë se si bëhen zgjedhjet në Dibër. Nuk ka mundësi që Partia Demokratike të humbë me 4200 vota. Pra këtu ka një problem fat. Natyrisht që Rama nuk tërhiqet nga ana tjetër, e ka sfiduar qytetarët, ka sfiduar dhe popullin që qëndron këtu duke i thënë se me 18 qershor do të vendos një kuti aty brenda dhe edhe në kutinë që është brenda çadrës do fitoj. Po çfarë do të thotë kjo deklaratë? Që Rama mund manipulojë edhe zgjedhjet aty brenda, edhe atë kutinë që do ndodhet aty brenda. Pra kjo është këmbana më e madhe e alarmit që bie sot. Nga ana tjetër opozita nuk tërhiqet, zoti Meta thot diçka duke mos thonë asgjë, pra palët janë llogore dhe unë si zgjidhje shikoj vetëm faktorin ndërkombëtar, sepse ne jemi mësuar gjithmonë që na zgjidhin punën arbitrat. Ndoshta në këtë klimë mos besimi me njëri tjetrin kërkojmë një garanci nga jashtë. Dhe do të jenë ata që duhet vinë dhe t'ulin palët, por diçka që nuk duhet negociuar është pikërisht zgjedhjet lira dhe të ndershme. Kjo nuk ka negociat. Çështjet e tjera, të heqim çadrën, çështjet e tjera që lidhen me çështje organizimi, po themi. Apo do doja këtu të ndaj edhe një deklaratë të kryetarit të bashkisë i cili bën një provokim pastër për protestën. Tha që të lirohet një kursi ku autobuzat fizarmonik të lëvizin këtu. Çdo të thotë kjo. Në kohën e Partisë Socialiste që bëj greva këtu, greva uris, ajo greva me salçiçet në përxhepa dhe me çokoladat zviceriane, kjo greva uris, apo kur dhe një prej ministrave që është sot ishte me diabet dhe u fut në grevërie. Nuk ku bën provokime të tilla. Pra ti lën qytetarët protestojnë. Kam dhe i thirrje për gjithë ata qytetarë që nuk e kanë kuptuar drejt protestën. Kjo nuk është një protestë e Partisë Demokratike. Fakti që un jam këtu, ka qenë profesor Artan Fuga, Mark Marku, Agron Gjek Marka, Nikolaj Çneranzi, Shirim Gjata, emra të tjerë që janë bashkuar protestës që kanë ardhur këtu, nuk janë anëtar të Partisë Demokratike. Po kjo është një protestë popullore. Ne jemi sot aktor dhe protagonist për vendosur një standard të ri për zgjedhjet e lira të ndershme dhe t'jeni të bindur që edhe me rotacionin e qeverisë, nëse e djathtë do të vinë pushtet, unë do të jem pikërisht këtu nëse cënohet standardi i demokracisë për të kërkuar zgjedhjet e lira të ndershme dhe çfarëdo lloj proteste tjetër. Pra ne nuk jemi këtu që të ndrohet pushteti. Unë dua nga këto protestues të dëgjoj sa më pak Lulzim Basha dhe sa më shumë Rama Ik. Pra unë prandaj jam këtu. Faleminderit. Arsyeja e zemrimit dhe shpërthimit tim paradiqëm që u largua padrejtisht nga televizioni shqiptar ditën e sotme jo se katër gjuhë tuaja deri kombi por nga një cep e katër e bon gjunari 3 generata shqiptarësh
tre gjenerata shqiptarësh kanë vendur ndërgjegjen e tyre artistike. O tuno, o tuno, e ikeni. Feshtë e tyre muzikor. Ikeni, unë e imi drejtu të gjithë. Karakterin e tyre estetik, duke të gjuar, parë, shijuar dhe riprodhuar me zë, me fishkëdim, me syrin dhe veshët e mendjes, artin e jashtëzakonshëm të producentit më të madh muzikor të kryer dekadave të fundit. I larguar nga thomari dhe nga patroni i tij, artisti të shtuar, tipërisht për detin cent, njësoj si Rania, nuk ka trafiqe dhe rekorde tjera kriminale, në shqimin e ti është marrë vetëm e artë, nuk beret në drogë. Dhe në kraontin të djatë, kam deri, ngajsi, privilegjin e mirënjohjen, të shpreti se ardhjen artistit me famë botërore, drejtorit të operas së Singaporit, tenorit me famë krenari e kombit e Shqipëris dhe e Shqiptarve. Një njeri vlerat e cilit ishë e vetja i bandash, po kur ishën thjesht dhe vetëm kundërshtar politik, hipoteka e vetme që mund vendosnit për bazë Sali Berishës në Kavaj, ishte njeri i vlerave artistike dhe qytetare si që është Aki Mushë. Sot, në qatër e rinis, në sheshën e rinis, këtu me ju, këtu me ne. Ky është sheshi i vlerave, i vlerave qytetaris, i vlerave demokracis, i vlerave të patjetërsushme të perëndimit janë të tretat dhe lirit femelore, të garantuara me kushtetut, por që mund të ruhen vetëm nga forca e bashkimit popullor, kështu si që jemi sot këtu, që prej 7 ditësh e prej 7 vetësh, që prej manifestimit madhështor të 18 shkurtit. Ky është sheshi vlerave nga e cila, nga e cili po themelojmë Republikën e Vlerave. Përballë janë ditët e fundit të Pompeut, të Republikës së Krimit, të Republikës së Besit, të Republikës së Trokës, të Republikës që nuk nje as kushtetut, as ligj, as ndeshmëri, as integritet, as punë, por vetëm trokë, krim, kanabis dhe korrupsion. Jo Republikë që po jep shpirt dhe shpirt do t'jap, dërsa ngrihet shpresa e re e shqiptarve që kanë vrarë frikën, kjo Republikë e turpi sot me urdhër të Tiranës vazhdon ta mbaj Armando Prengën deputet. Vazhdon ta mbaj për kundër faktit që prej 2 vitesh është i akuzuar për plagosin me armë zjarit paligjshme të 4 qytetarëve në dyert e komisariatit të Kurbinit. Vazhdon ta mbaj për kundër faktit që si që padhe dje në kuizin e dënime të qadrës dëris, ka jo 1, jo 2, jo 3, për plot 9 emra, një njeri me 9 identitete, njeri me i si se tjetri. Vazhdon ta mbaj për kundër faktit që institucionet e drejtësisë kanë demaskuar se ka gënyer në formularin e tij, kur është shprehur se është i pastër, sepse është i pisët, i ndjekur, i dënuar. Por këto prova nuk mjaftojnë për Edi Ramën që ta heqë Armando Prengën nga parlamenti, sepse parlamentin e donë me kriminel. Asnjë provë për të flakur tutje njerëzit e Vlerave, për të flakur tutje e Mon Gjunalin, Rania Kovacit, vajzën e të madhin Ramis Kovacit, asnjë provë për të përbuzur kontributin e gjigantëve, kolosëve të kulturës e të artit shqiptarë si Agim Hushi,
asnjë provë për të diskriminuar, goditur, përbuzur pedagogët shqiptarë, artistët shqiptarë, intelektuarët shqiptarë. I vetëmi faj tyre është se nuk i mbushin dot qepat e Ramës me pare dhe hundën e Ramës me dropë. Kjo është dhe diferenca. Mbështetja jonë, fuqia jonë, janë këta njerëz, janë vlerat e tyre, janë qytetarët shqiptarë dhe më të mirët e qytetarëve shqiptarë. Fuqia e Republikës që po vdes, fuqia e Edi Ramës janë kriminelët, janë trafikantët, janë banditët që nuk u mjaftua t'i ulë në për tavorinat e ti të tregave dhe darkave, nuk u mjaftua t'i fusë në parlament dhe në bashkitë e vendit, por tani që i ka ardhur ora, si pas ligjit të kriminalizimit, të qërojnë nga institucionet e shqiptarve, është prap e ti rama që i mbarë aty, kundër ligjit, kundër kushtetutës, ky e mbarë Armando Prengën, ky e mbarë Elvis Roshit, ky e mbarë banditët, dhe nxjerë bandit të tjerë nga burgu, dit për dit, sepse kjo është republika e ti, kjo është republika e bandave, kjo është republika e krimit, por kjo është po kështu republika në shtratin e vdekjes paktim, paktim, deri sa ta varrosin e fuqin e bashkimit qytetar. Bashk, nga kyshesh, po e japim jetë dhe frymë një republike të re, që është më e madhe se Lulzim Basha, është më e madhe se Partia Demokratike, sepse është republika juaj, është republika qytetarëve shqiptarë, është republika e shqiptarëve që nuk mund përojnë më i shtetë të standardeve kriminale, por duan e do të kenë një shtetë të standardeve europiane. Me parazi, paraligji për të gjithë, nga qytetari më i thjesht, te kryeministri dhe presidenti Republikës, me mundësi për të gjithë, ku gjithë se cili të çajë për para në pas meritës, një republikë që do të bëjë krenar, sepse do të nderojë krenarin tonë, më të aftët, më të mirët, më të talenturit, më krijuesit, një republikë nga e cila shqiptarët nuk do duan më kur të largohen, por do të them edhe ata që kanë ikur për të gjetur vetveten e tyre dhe shanset për një jetë të ndeshme dhe punë të ndeshme. Studentët e ekselencës, do të flasim së shpeti për të. Po më lejoni tani të ju jap fjalën tre miqve tanë të nderuar që na nderojnë ne dhe japin shpresë për Republikën e Re që po lind me përfaqësimin e tyre këtu. Nuk përfaqësojmë vetëm vetën e tyre, përfaqësojmë më të mirën, sepse më e mira është synimi i Republikës së Re që po lind bashkë. Këto pra ishin disa nga intervistat që ne shkëputëm për gjatë ditës së sotme në protestën që është duke u zhvilluar për disa ditësh në kryeqytetin e Shqipërisë, në Tiranë, nga opozita shqiptare dhe sigurisht, si pretendon edhe opozita, nga qytetarë të thjeshtë të cilët vinë nga qytete të ndryshme të Shqipërisë. Tu keni pasur mundësi të shikoni edhe përfaqësues nga pogradecit të cilët kanë ardhur për të protestuar duke mbështetur opozitën shqiptare dhe për të rrëzuar këtë qeveri, pra qeverinë Edi Ramës. Nuk dihet se si do të ecë protesta. Askush nuk ka dhënë diçka të sigurt nëse do të përshkallëzohet me dhunë apo jo, por një gjë është e sigurt, që protesta e opozitës shqiptare do të vazhdojë edhe për shumë ditë të tjera, pasi siç thonë ata, nuk ka më kthim pas deri në garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kjo ishte ajo se çfarë kishim rezervuar për emisionin Sot Shtat Tok për këtë javë, duke ardhur dhe duke parë nga afër protestën e opozitës këtu në Shesh.